Mirë se na ke ardhur zemra. Mirë se gjithë. Na ti e marrë vetë takohemi sot këtu. Çdo herë e më bukur. A mundesh më na tregu çka je tu bo? Që veç po shkon tu zbukuru. Kur gjë s'po bëj kështu diçka konkret, po dashnia e publikut edhe dashnia e njerëzve që më rrethojnë mu po mbajnë gjithmonë unë i mirë dhe mu do këtë bukur. Bone, ka kjo energji. Veç onë du më të komplimentua dhe ty. Faleminderit shumë. Je ka do kësh, apo Florent? U je shu diçka, u bo diçka shore, me nuk pe diçka, a dashuria. Dashuria i me vesh po rritet, a? Edhe për mund dashuria e publikut, definitivisht, janë ata që neve na mbajnë për çdo ditë, sepse është shumë e vështirë. Për ndryshe, mbra me ganën vonë shumë unë dëgjume dhe tregoj që tek atëherë është duke u kthy prej Shqipnisë, është nga rkesë e madhe, për realisht veç dashuria është ajo që të mbanë. Definitivisht, po që sot kur zgjova më në qesë, do më thonë papushu jam që prej para se me i Big Brother, edhe normal që aktivitetet, intervistat, po drejtë më thonë, nuk po lodhë ma kur pe di që jam të dhonë, të mirën edhe atë punën temp ja u shpërndoj njerëzve që e dojnë ganën, po nina shumë ratë. Ka krejt kjo energji, Gane? Ka krejt energjia për me vazhdu në konstant me e qenë? Do të thëtë, nuk po flasim tash më veç për verës, po për flasim për gjithë vitin. Kërë bisedojmë shumisë në raste me njerëz, është një punë ka njëherë sezonale. Edhe ju marrë lakmi njerëzve që e ka një periudë, ta një pushojnë, në qështë, na të gëzunë, kur pa pushu, po... Fatë mirësisht, kam edhe një ekip mrapa vetit, një ekip gjigante, probendin, që me të vërtit edhe mbajnë edhe imbajnë, gjithmonë me afërsi, me punën, me bashkëpunimin e mirë që e kemi. Kështë funksion në ndryshë për ka gjatë? Nuk po lodhëna, interesant nuk po lodhëna, se e bëjmë shpirë zemër. Në ndërko për flasim për projektin të ndë mëtri muzikorë, është reaktualizu një prej kangve tua shumë dashtu na e të pëlqyme. Si ndështëta erdi diri tek ideja, ishte në pjesmarja në një format të përbashkët me Lugatin që ju shtyud në këtë projekt, apo qysh erdi tek gëpash punemi juje? Po, drejtë më tonë, për diri sa unë e veç hyra në Big Brother VIP Kosova, Gjoni Lugati për ndryshe, nuk e kom njoftë ma heret. Si artist paka shumë pa të ndëgju, po vetë shpia, interesant, e lypi kongë nuk na qëmë të knoa. Si dyqysh, filloj ke ka njerë një monotoni, ka njerë një përlomje që atje ka njerë një diçka, po... U bo si hymn i Big Brother VIP, Kosova në shpeja aty, ma mirë je shuj se po knaqme, edhe aty lindi ideja, do me thonë, u rikëthy qa që interesant konga jam, që dhe vetu që ditë shta, se kjo kongi ka afer njëste 3-4 vite, që veç është lansu si kongë, si projekt, edhe në atë ku ka pas shumë sukses, po ju përshtatë momentit, ju përshtatë shpis, ma ndë i gjoni veç që... Edhe pse ju me klip, a? Pa tjetër, ma ndë i gjoni e kishë bua ato boom, baby, boom, që kishë pas edhe ma heret aty, tu e interpretoj ke ka osil, ke dyqysh, kur dull gjoni prej shpis, një kosisht edhe në mas një kohë, u taku me gjonin, ka në brea e bojme, dyqysh krejt njerës të fonsat, pëse s'pi bashkoni ato dy kongë, ajë thëmë të lojmë diçka ta manë tjetë një him një asoj periude që kalumë shpe dhe realizumë me klip. Që shkoj realizimi kongës, që shkoj bashkëpunimi tash në një projekt muzikor? Po, këtu është e veçanta që kur punon me njerës duhur edhe me njerës që dim lo me punu këtë punë, Nurteli ja rriti me bo diçka shumë interesant, mi bo dy hite me një hetë, e vëllen, edhe e realizoj qa që bukur. Kështu që ma ndje dhe klipin pëse jo, pëse mësë me bo, dhe du një projekt shumë i mirë, po jam shumë e lumëtur kur pesho që me të vërtit po më qojnë edhe fëmija ka e këndojnë kongën, e diqysh një ndjenjë po ma këthen atë kohën, kur mirë u pafshim Kosovën e Lirë ka qenë një mega hit i madhë dhe kështu që s'kalon njëri rrugës, pa ma këndu dhe pa më, kështu që e njëta po më dodhë dhe me këtë projekt. Adelina është knatësi e madhe, për që ata nuk lodhë mi zemër, për që ata gjithmonë do të mu konë inë edhe do të mu ju prezentu njerëzve që të dojnë. I përmende dy hitë tuat shumë sukses shme, për në fakt Ganet i për krejt karjerën të ande i ke qëndru shumë besnike fansave tue dhe dëgjuazve të muzikës të ande. Në një konkurencë që fare për jetojmë sot, qysh është e mundur me ju qëndru besnike dhe me qenë aty për ta në Ganën që e ka ndash gjithmonë? Unë e mendoj që veç nuk do të me lëviz shumë me vetën, dush me konë ajo ganja se për diri sa mund kam pranu
me këtë shëndër, me këtë punën teme. Unë nuk kam qef me deviju, me thonë hajtë se përprovaj diçka tjetër se nashtaj. Jo, për atë arsyun e kun pasë një pauzë një po, se nuk, jo që nuk e gjesha vetëm, po nuk dojsh a me ndru sistemin e punës tem, apo për me transferu vetëm për diçka tjetër. Mm. E kun prit momentin, prapë më këthuja e ganja originalja, që gjithmonë njerës ti në pësume, po ganën që të mënyrë edhe në që të stelë. Për atë arsye, i kom bjetu, po me naj edhe me punën te, se gjithmonë Adelin kom shku ka jo që kongë të mija me mbetë gjatë në treg, jo me kongë sezonale që shku bojnë tash. Menoj që kjo mu ka shpërblu në atë njërën, ma të mirën të mund shumë, përderi sa nuk kom levis shumë me stilin po, me punën te. Po, a ka qenë e vështirë për ty, përderi sa e ke jetu tranzicionin? Gjitha ndryshimet, ka në tjetë shkurtra që bëhen aktualisht? Po të thash, ka qenë e mira e tërhekja momentali, për diri sa s'ku më dashtë më fut në atë ujra. Dhe e fështirë normal se t'je e dëmë punën tonë, po si më dalë. Prapë këmë vazhdu me ritmin e njejt, me bashkëmëtorët e njejt, me punën temë. Kështu që e mira gjithmonë delë pa, dhe unë e nina shumë okej edhe shumë krenore, për diri sa i posedoj hitet edhe gati 30 vite në skenë, kështu që jam në regullë. Në krejt të rukëtim, kush konsiderohet mbështetja jote më e madhe? Kuptohet që familja, dhe më thonë shtytja më e madhe jem familja, për mu vlaja jem që asë njerë s'ka ezitu, gjithmonë më ka dhonë vullnetë, më ka dhonë fuqi, më së ndalë, dush me bashdu, e kuptohet më ndej bashkëpuntorët, edhe tash së fundë më ma që jam veç me ekipën të jam probendin që bashkëpunojmë tash 7 vite, nuk po ndalim jasë njëherë, kështu që mirë kjo është. Kje fillu shumë e rinë mush, Gani, për pavarësisht rrethonave, pavarësisht mentalitetit asaj kohë, realisht edhe prindrit kanë qenë mbështetës shumë të mëdhej për ty, përfshirë këtu edhe nana edhe baba. Të dytë, do të thëtë pa dallim. Po, normal që më stishin ata, kuptohet që unë e di që sot nuk i kam asë njënin. Edhe e di që i kumë bo muni krenuar që të monë, edhe e di që e gëzojnë gjithmonë edhe ka nësu suksesin të jamë, për e di që dhe prej lartë gjithmonë i bëjt ljumëtur edhe jam krenare që jam një fëmi i tyne që më ka ndo një kulturë, një edukatë për me qenë gjithmonë vetë vetja dhe me pas këtë modesti që e kam. Humbja e tyre, ishte ndërsta një thyrja më e madhe emocionale edhe në karjerë? Po, kuptohet Adelina, jo, kuptohet. Unë e veç lani mesaj për ata që i kanë, mos leni asë një sekundë pa ju përkushtu prindve, se kur t'i hopni, kur si keni, është humbje shumë e madhe, munges shumë e madhe, është një zbrastir shumë e madhe në shpirt. Përgane, pa kush e ditë që ti, pavarësisht që i humbe prindrit, vazhdove me qenë aktive, vazhdove ndoshta me i shpërblu ata cilë ty të besun për me qenë pjesë e ahengjeve të tyre familjare. Nuk i lanë loqë me fjallë të tjera. Asë njerë. Unë e amanetin e prindve të mi, që të mund du me qumë vend që më kanë thonë. Dysen e njëtë, deka dhe dreka nuk ndalën. Dhe me thonë, janë dasma, se ata kanë një herat kësim, nuk mundët mu përsërit. Kështu që është e fështirë, unë edhe kumë të sekë edhe shumë intervista që nuk ka ma fështirë se ti me pasë zemrën shumë të lëndume dhe je jenë mërzin matë madhe të mundshme që së përshkruat, edhe ti dush me shku me kry obligimin tonë, më u bëtë që kur që s'ka ndodhë për mësë më të vrejt njerës, se ata e ka ngëzim, a i ka prit 20 vite për me martu fëmine vetë, edhe ma ndej ke pas t'i kohën për me kajt, për me vajtu, për që ata puna jo në Adelina shumë e ronë, kur kur se kuptan që na me të vërtit, jem njerës që unë e menojnë që jem matë ndishmet, punën e kemë ato që njerës presim për tje dhe ti nuk uzëm në asë një moment me reflektu energji negative apo diçka tjetër se nuk jemo ajo që ata ty të presim në atë kësem apo në atë momentat, në atë performantë që i ki. Kështu që jetë ajo nështë... Por që shështë të këthimi në shpegone dhe kur nuk të preste një person që të kishtë e prit në dështë aqë dhe herë zgjut me fjallë shumë të ëmbla, po si herë ashtë duke të qujtë qokolatë? Shumë e rranë është, Adelin. Nuk ka sen më rranë. Po, njëri me të vërtit, kur kanë thonë për para, është maj fort siguri, e tash po binda që që ajo është. Po, gjithmon e di që ajo ka dorë suksesin të amë shumë, edhe
sa herë t'i kry një pun të madhe, që unë jam rahat, tha, nona, pe din që e kryva dhe që të sen, se e di që e ka dorë, që të mund që të sen të une. Më falni, po... Këto momente, nuk jam e fort, s'moj. Adelin, po, s'ki qa me pon, po dashke, më kone fort. Po dashke, me jetu në shpirt e vdekun, në shumë raste. Por me gjithat, unë besoj që je shumë e lumtur edhe flenë shumë e lumtur, kur e din se sa krenare i bënë në vazhdimësia ta, duke qenë modeste, duke qenë e dashtën, duke qenë gjithmonë e thjeshtë. Por, lumi aty që e kimojnë, edhe ki për krajnë e ti. Po, shëqër i kam vlaun, motrat, nipat, mbesat. Thash edhe ma heret, ju falenderojnë për këtë jetën aty në dy njerësve që më kanë bo kjo që jam. Edhe besoj që asë njerë s'kom i shgonyu, dheri më tarë si kom shgonyu asë njerë. Edhe e di që kanë më konë gjithmonë ata njerë që unë jam palinderu se të njëtën. Pishesh për që ndër gane? Shumë dhe mundona mi po, po shumë rali shumë. Êshtë shumë e që dëshme sa rali shumë, pavarësisht dëshirës të mave. Nuk e di pse ndodhë kjo punë, nuk e di. A kam qef shumë. Êshtë mungesë shumë e madhe. Po, Zoti i shkrunë këto gjana na du me mu po atë fortë dhe me jetu për mi ba krenar gjithë jetën. Shumë e vërtit. Gane, kjo është veç projekti i parë për si vjetë, edhe une prea saj që ne kemi bizedu, ka një numër të madhë të projekteve që priten me u publiku si vjetë. Sikur edhe një numër i madhë i mramjeve muzikore, i dasmave, sepse tashmë janë bërë një numër i madhë i rezervimeve, apo jo? Po veç janë përfundu për si vjetë. A mundën me pas një vje shprese? Valaj, se një dojtë me pytë monin se i menagjën kritë të gjana dhe i ka datat dhe veç që rëna jemi një ekipë që une... Plët energji. Për ata të thash, dyqysh jemi jeshtë jena, jesë gjithë mund kur shkojmë, ma e që dytë shmja është si nga shohen, a keni me kallë sënë, të do me thonë, deshtëm s'deshtëm, duhet me kallë. Po, është e mira që e dojë maksimumin, gjdo nej, gjdo performansë. Marëm si kur me martu një vla tonin, si një familjar tonin për atë arsye dhe gjithmonë njerës dojnë të knaqën, lojnë për shtypjet mira, ju bojmë nejnë e mirë, kjo është suksesi. E ta shamat veçanta dosma, ta i njëtë tjera familjara, apo ka në gjeqet? Po, më përgjësi, performansë atë ku dhëtë që t'jesh, nuk du t'me pa dalimin se cilja e ka atë veqorin e vetë, dhe se cilja dërë me pasë mirë, nejë. Më shtu që dasëmë atë normal është dasëmë, po, dhe ka në gjithë që është për shambull, qdo vajzë ka atë qef me bëtë diçka që mi me të kujtjen për jetën, më shtu që gjdo performansë, une për vetit që ta sheshim, dhe më thonë, në fafa ishim për vikendë, këjtë Kosova atje ishë në shkurë. Ke një nejtë qa që bukur, një nejtë që me të vërtit u knoa që se me kënu mi disë Prishtine mu do, ke? Kështu që ke nejë e mirë, kështu që zbojmë dalime, se amë, do më tonë është gjitho performancë, it's okay, mirë, do të më kuanë ata që jemë, me dhonë maksimumin edhe mu do atë knoa që njerës. Po, ndështa, kimia e madhe që e keni me zvete, si antarë të grupit e ka bo e ka silë të sukses, që ndoshta është zërë me e funksionu në grupë gjdoherë, sepse janë minimum 3 ide, minimum 3 dëshira, minimum 3 qefet të ndryshme. Kjo është e veçanta se drejtë më tonë pak rral ki, pak rral edhe i shpëndu këtë ekip me një këngëtore, një band, kështu që na jem tash 5 veta ekip, dhe interesant frimojmë se me ka një njëri. Dhe më thonë, shumë jem të quditëshëm edhe energjia që dhojmë na atje njerës, për atë arsye diçka veqohme, po flasë të është, po bërë nga modeste, po bërë nga modeste, po për një me jem pak ma të veçante dhe ajo energjia që e reflektojmë të njerës të është diçka shumë e mirë. Edhe është pak interesant me po një band me një këngëtore, dhe jem si një frimë, perfekt, se di, është shumë e veçantë kjo kjo. Për pës mjë marë pësysh. Ajse, po më bashkë e vodhu. Po ata që nga kam, po neve, Adeline, e dim për një mesë që ka bojmë nejse. Ka njerë thëmë, po flasë shumë në atë aspektin nga na, po
s'po denjeri, që ka më thonë për diri sos, jim për një me real që ashtu, dhe ata që na kam po neve e dim që na që ashtu bojmë, edhe shalave zxatë kështu, dhe për një me për ma shalas nga bjene i sysh, ne i ka se i mirë jem shumë. Projektet e radhës do t'jen me Probendin, apo do t'jen edhe ndo një kong, Solo, që do t'a sjellësh? Do t'kem shumë sanet mira për si vjetë, kemi punu shumë rreth projekteve, edhe do t'jetë një projekt gjigant me Probendin bashkë, aje do t'jetë ma vonë, edhe kështu që pelojna kur t'vi prap herën tjetër, diçka e mirë me qenë pa tjetër, këtu e mushim studion, edhe bashkëpisedojmë për këto projekt. E përmande, postirash edhe hitin Miru Pofshim, një prej kongëve shumë pëlqyme dhe dashne, që e din të gjitha gjeneratat, mund të them kështu pa hezitim. Mund ta dëgjojmë duke e këndu një strofë, refrenin, kur ti mësh diçka? Fërë qambën, Adelina, tash one më shtini me kajt, më nguti diri sa e rëdha këtu, dhe më thonë, që më ndronë disponimin se kanë, a ma një a, vesh refrenin për shkojmë. A e pi pak ujën e? Pene pak ujën, pi e më falë pak ujën. Nësja, Florent. Fry më marë, e nuk jam gjallë vyshke, si gjethi i me kur, shumë kam qarë për ty me malë. Unë shpirt jam e vdekur, thonë e fundi, shpresa vdes, shpresë më nuk ka në mua. Ndjenjë njejtë shdo më nxes, nuk të kam ty që të dua. Miru Pofshim, Kosovën e lirë. Më the para shumë vitesh në gurbet kur shkove. Lule tu thafshim, krushit mi ke ngrirë. Më harove, tjetërën e martove. E për sa dune, se je shumë spontane, dhe të ti pranon gjitha emocionet që të dvinë. Faleminderit, Samar. Zdërët në si e madhe gare me të pasë në studio, për shpresoj të takohemi shumë shpejt me grupin për projektin e ri muzikor. Pa tjetër, me knatësin më të madhe të ti normal dihet, të të kemë zemër, edhe ty të uroj suksese. Faleminderit shumë. Edhe po duke shumë bukur, tash edhe ma heret, kështu që je një figur ma e mira e atëvës. Të dua shumë, faleminderit shumë. E kia të shmekun, e kia të lezetim. Florent, faleminderit shumë. Faleminderit shumë e dojnë.